Faleminderit juve, ndjej obligim dhe detyrim përgjegjësi që kur flasim për figurën e mësuesit dhe për nevojën që kemi, me që jemi dhe në prag të festës kombëtare, që është dita që kushtohet mësuesve dhe sa po vide nga një takim që Presidenti i Republikës organizoi me mësuesit në pension, mendoj që domosdoshmëria sot dhe ajo që ne kemi folur disa herë së bashku, edhe në këtë studio, që është kthyer në një tribun shumë të rëndësishme të promovimit të, dhe të paraqitjes së nevojave që sot ka shoqëria, është figura e mësuesit dhe nevoja që ai ka në stadin aktual ku jemi, në situatën aktuale ku jemi, që të japim të gjithë ndihmën tonë para për ta bërë profesion të dëshiruar, e dyta për të kuptuar që në kalvarin e gjatë të problematikave që ka, si mund të realizohen, dhe e treta për të kuptuar cilat do të jenë hallkat që do të na kalojnë nga ky kolaps që kemi rënë. Si pjesë e Ministrisë së Arsimit për shumë vite, si e shihni këtë nismë? Mendoj që në këtë moment është imediate dhe është jashtëzakonisht shumë nevojtare dhe domosdoshme. Teksa po vija këtu, kam dëgjuar dhe kam ndjekur me shumë vëmendje ftesën që na u bë nga Ministria e Arsimit si universitete që kemi hapur deg mësuesie dhe që japim kontribute për ta, për të parë atë që quhet kualifikimi mësuesve gjatë gjithë jetës, që është një nga strategjitë që vendi e ka ndërtuar jo sot, pra nuk është për herë të parë, po është që në momentin kur flasim për ligjin e arsimit para universitar, kuptom që paralelisht me ligjin e arsimit kemi edhe një strategji që quhet strategji zhvillimore dhe një nevojë domosdoshme për të parë nevojën për kualifikimin e mësuesve, duke patur parasysh që shoqëria sot po ecën me hapa të jashtëzakonshme. Ne të gjithë po përballemi me situatën ku themi që mësuesit po përballen me sistemin e IT-s, po përballen me modelet bashkohore, po përballen me njohuri të reja dhe me njohuri të cilat shpeshherë janë të panjohura, u përballën me sistemin e Covidit dhe ky na bëri një radiografi për të parë se si është ndërtuar, sa mirë apo çfarë problematika ka ky sistem. Po kuptojmë ne që merremi me ngritjen dhe me rolin dhe me përgatitjen e mësuesve, sa i rëndësishëm është roli ynë, teksa dëgjoja profesor Rokain që fliste dhe bënte edhe një lloj mea culpa në kuptimin e kësaj që jemi përballur me ngjarjet ku kategoria e të rinjve që dikur kanë qenë në vitin 97-98, sot janë mësues dhe si të tilla ata kanë një sër problematikash gepesh ose hapësirash boshe të cilat duhen ndihmuar. Nga ana tjetër, në ligjin e arsimit para universitar është detyruese që ti të ndërtosh dhe të bësh kualifikimet e tua, sepse lidhet për efekt page, por tani më duket që trajtoja nuk duhet të jetë në këtë qasje. Duhet të jetë në qasjen e nevojës imediate që kanë mësuesit në mënyrë që nesër në klasë kur mësuesi të hyjë të mos jetë nxënës si që i paraprindjes dhe mësuesi të kthehet një paditur në këtë qasje. Kjo është një qasje re që do të thotë tashmë Ministria e Arsimit merë për si për të orientoj këtë trajnim kualifikimi si dikur në kohën time kur bëhe në universitet. Letë të ndalemi të procesi trajnimit. Po.